MC Kresha largohet nga muzika për shkak të fesë, ja si qëndron e vërteta. Për para pak ditësh, në media qarkulloi lajmi se MC Kresha do të linte muzikën për t'u përkushtuar besimit të tij fetar. Shkaku bë një fotografi që hoxha Fatmir. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Latifa i publikoi në rrjetet sociale me reperin pas faljes së namazit të xhumas në xhamin e Shqipolit të Mitrovicës. Më herët vetë reperi ka pranuar se do ta lërë muzikën pasi ka vite që është pjesë e industrisë dhe me kalimin e kohës duhet t'i lërë hapësirë talenteve të reja. Në një intervistë dhënë pak vite më parë, MC Kresha u shpreh se nuk i duket normale që ai të merret me hip hop pasi të bëhet baba me shumë fëmijë. Muzika hip hop duhet të dalë, unë të këndoj, hajde zemër dridhe e djalit im ta dëgjoj, ndërkohë që është 20 vjeç për shembull. Ideja është nëse do të bëhem me familje, nuk do mundem të jem prind i duhur për fëmijët e mi. Dhe për mua është shumë e rëndësishme. Është gjëja më e rëndësishme në botë të jem prind i duhur për fëmijët e mi. Çdo gjë ka ciklin e vet. Publiku më ka arritur se un kam qenë i mirë, shpjegoi MC Kresha.